ndryshuar edhe me prezencë, jo vetëm të forcave të ndërhyrjes së shpejtë shqiptare, por gjithashtu edhe të atyre spanjolle. Këto janë pamje të cilat na vijnë pikërisht nga momenti i ndërhyrjes në këtë subjekt privat, bëhet fjalë për një biznes qendër tregtare, e cila po ndodh në këto moment. E pikërisht kjo operacion ku bien sy, nuk është se kemi parë shpesh operacione ku marrin pjesë, le të themi edhe homologët shqiptar, këtë herë janë forcat e policisë spanjolle, çka do të thotë se gjithçka ka qenë e koordinuar, informacioni me sa duket ka qenë i sakt dhe mbritja e forcave të policisë spanjolle në qytetin e Elbasanit për këtë operacion kuptohet që është një rëndësie të veçantë pasi prania e tyre në terren me homologët shqiptar sigurisht që përbën një rast pozitiv për sa i përket luftës që policia bën kundër krimit organizuar apo aktiviteteve të palishme dhe duhet vërsuar një operacion i një rëndësie vërtet veçantë ku ne do të marrim edhe informacionet cilat vin. Po nga këto pamje shikohet se ka i numër migenat konsiderueshëm të forcave të policisë, jo vetëm shqiptare, por edhe atyre spanjolle. Pra një numër mjaft i lartë në terren i forcave të policisë. Subjekti i tregtar në cilin ka ndërhyrë në këtë moment në kuadër edhe të këtij aksionit forcave të ndërhyrjes së shpejtë, por gjithashtu edhe Guardia Civil Spanjolle, është një qendër tregtare, Dardanët, është në qytetin Elbasanit, ata shikohen në fakt duke kërkuar edhe një ambient, ndoshta bëhet fjalë për ndonjë zyrë call center, janë informacione paraprake këto, të cilat nuk janë ende të konfirmuara. Gjithsesi, aty ndodhet edhe kolegu Ronaldo Gjoshi, i cili sjell informacionet më të fundit vetëm pas pak pas një lidhje, por duhet thënë është një bashkëpunim mes dy strukturave policore, pra të atyre shqiptare dhe spanjolle, të cilët në këtë moment janë duke ndërmarr pikërisht këtë operacion në qytetin Elbasanit, në këtë qendër tregtare, kërkohet në fakt për një ambient, e ndërsa duket edhe ndërhyrja e tyre pikërisht në qendrën tregtare Dardanët. Në rast edhe pse janë dyshimet e para, jemi duke i verifikuar pra në rast se vërtet në një prej zyrave siç u shpreh kolegja Sotiri, dyshohet për call center, operacionet cilat kanë nisur prekohësh në Shqipëri, vetëm pak ditë më parë ishte një operacion edhe i policisë shqiptare me antimafin italiane për sa i përket goditjes së call centrave në Shqipëri, të cilët mashtrojnë qytetarët italian, gjerman, por edhe qytetarë tjerë të vendeve europiane duke i mashtruar nëpërmjet call centrave për të investuar në bursa. Ndoshta edhe ky mund të jetë një rast i ngjashëm, por sigurisht që ne do të informuar Nertil, sepse nuk është ende zyrtar si informacion, mbetet për të konfirmuar. Janë informacione paraprake të cilat na vijnë nëpërmjet kolegut ton, por që gjithsesi do t'i marrim me detaje. Okej, Ronaldo, përshëndetje. Atëherë ndodhesh pikërisht në qendrën tregtare, aty ku na ke sjellë pamjet, ke parë gjithçka. Cilat janë informacionet dhe detajet e para që ke mësuar në vendin e ngjarjes? Ju përshëndes. Në fakt, pak minuta më parë, në një qendër tregtare në qytetin e Elbasanit, forcat e shumta të policisë, kryesisht ato të forcat shqiponja, së bashku me policinë spanjolle, e cila sipas pamjeve që ne kemi, ajo kishte në logon e saj Guarda Civil. Pak minuta më parë kanë qenë këto forcat e policisë, të cilat kanë ndërhyrë në këtë qendër tregtare duke bërë të mundur hapjen, le të themi, me dhunë të një biznesi me xhama në katin e tretë të kësaj qendre tregtare, por nuk dihet akoma se për çfarë dyshohet apo cilat janë personat, e cilat ka personat që janë kërkim apo bëhet në gjë kundralishme në këtë zonë. Por si thashë pak më parë, janë forcat të ndërhyrjes, forcat shqiponja, por edhe policia spanjolle, e cila lexonte Guardia Civil. Më konkretisht duhet të presim edhe një, le të themi, komunikat nga ana e policisë Elbasanit apo në vimësi, pasi operacioni është në vimë e sipër, pasi edhe ne nuk lejohemi, po ai sa mund të lejohemi, mund të shkojmë pamje të drejtë për drejta. Po, patjetër, mund të ngjisë shkallët, ndërkohë që forcat e policisë ndodhen ende në godin, pra në atë zyrë që ju përmendët pak më parë, Ronaldo? Rrethuar po pikërisht këtë biznesin që ju po shkosh dhe pamjet të drejtë për drejta, jam forcat e policisë, policia shqiptare dhe policia spanjolle, e cila ka bërë të mundur dhe futjen në këtë biznes. Nuk e di asë në lejohet, pasi edhe policia është akoma duke bërë të mundur verifikimin apo duke bërë të mundur dokumentimin e kësaj ngjarje. Por
ka qenë një operacion, le themi, ku për disa, le themi, për gati 30 minuta, janë pozicionuar forcat ndërhyrjes së shpejtë dhe më pas ato sa kanë pritur, le themi, për të bërë ndërhyrje, ato kanë ndërhyrë më njëherë, duke në katin e tretë të kësaj qendre tretare, së bashku me policisë spanjolle, e cila janë ndërhyrë në këtë zyrë, por në asnjë mund të shoh, dyshohet, nuk jam i sigurt për këtë, dyshohet se mund të jetë dhe një kohë sende. Po këtë gjë duhet ta mësojmë minutat në vijim, sapo dhe policia të kenë mbaruar Ronaldo. Biznes po. Ne jemi me këto pamje të drejtë për drejtë, apo çfarë biznesi apo aktiviteti zhvilloi pikërisht në këtë qendër tregtare ti Teja Ndardanët, në cilin kat ndodhesh, pra pak a shumë në ato që ti shikon, çfarë arrin të shquash, çfarë biznesi mund të ushtrohet aty? Në fakt Migena në të biznes ka shumë lloj biznesesh, duke filluar një bar lokal, ka parukeri, ka pjesët e këtyre dentista, dhe më thënë ka shumë loj, por këte godin, këte pirish, këte biznes që policia ka rëthuar, mua me duket, pasi edhe distanca është e largët, mua me duket se i përket një call centeri, por nuk e kam të konfirmuar saktë dhe në të momente, por atë që ti them është se policia shqiptare se bashkë me policinë spanjolle, e cila lezon guardia civil, ka bërë të mundur dërhyrjen në këte biznes. Duhet të kësu këtu se guardia civil ka qenë duke monitoruar të pjesën kur janë futur me aparatët të celular duke bërë video nga momenti i hyrjes në këtë anë, në këtë biznes, edhe deri në këtë moment ajo vetëm filmojnë. Ok, mirë, Ronaldo, do të lëmë vetëm pak momente, do të kthehemi sërish për të marrë të tjera detaje dhe ju do të keni mundësi pra të merrni dhe informacione, do të jemi gjatë gjithë kohës për ta ndjekur këtë ngjarje në Elbasan me kolegun Ronaldo Gjoshi, do të kthehemi her pas here, qëndroni në Report Televizion.